Tredit më parë u riadhësuan nga Siria. E të martën 10 nga 32 gradë që u kthyen në Kosovë, u sollën në gjykatën themelore në Prishtinë. Në seancën dëgjimore, mediat nuk u lejuan brenda, mirë po njën nga avokatet tregoi për kërkesën e prokurorisë speciale dhe atë të palës mbrojtëse. Prokuria kishte kërkuar që t'ju caktohet masa e arrestit shtëpiak. Unë dhe kolegët e mia mrapa, gjitha do me thonë kërku masë më alternative, si ishte për shembull masa paraqitja në stacionin policor. Avokatja Fehmije Bytyqi shtoi se kërkesën e tyre e bazoi në nevojën e të rikthyerve për resocializim, e për më tepër edhe nevojës që për to kanë fëmijët e tyre. Kanë nevojë, do me thonë, që të rehabilitohen, të përshtaten, të kryen shumë aktivitete, aq më tepër mjaft edhe fëmijët kanë me një gjendje jo të mirë shëndetësore, me një gjendje të rënduar dhe kam dronë se masa arresti shtëpiak në atë moment që shkelet, ajo automatikisht kalon në masën e paraburgut. Megjithkëtë, gjykata themelore në Prishtinë mbështeti kërkesën e prokurorisë dhe jo atë të avokatëve. Përmes një njoftimi për media u bë ditur se 10 grave ju është caktuar masa e arrestit shtëpiak. Këtu, bashkë me 22 gratë tjera, 74 fëmijë e 4 të dyshuar si luftëtarë, janë në mesin e 110 personave që këtë premte u kthyen nga Siria.